Ha? keni ardhë në zyrët të fërdrejtit, e keni akëtë balin i merë edhe arditin. Unë jam artimis krasnishi, kërkushe e gjithë dhe më thonë, sot e kena njëtë më të Hina me të leodhë dhe i merë. Kina me lypë për storjen për qitë konfliktin Palestin-Izrael ose Izrael-Palestin, do shta me ditë për jasë dhe i rinjë zhjallë, së për po gjojë informacion e durë. Qysh, qysh mujna mësurë më dhe kësaj teme më, më shumë? Tullë dhu tu kërku. Çfarë të latë burime? Ki shumë burime që mund të shmi referu. Po sot po sot për shkak, vetë nëse e merr qendrimin në palës palestinezë për mediat mainstream që sot do informojnë publikun, të kupton që ata nuk i konsiderojnë që shumë hanë këtu media si dë besushme për shumë qështje. Kështë që në randë par, ju shmo nga është atyne. Për shambull, a mu i me morë si bërim informacioni si e nini, Washington Post, nëse? Ju, Pse? Ose i marr me me rezervë. Do duhet lajmet të ty në më konfirmu. Po çka për shavull, për rastin e fundit kur bombardu kjo spitali eh, Baptist në Gaza, i vetmi spitali i krishter eh, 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 ma në territorit palestinez. ë fillimisht ë mediat do të thonë mainstream të përfshi këtu si anenin e eh, new york times in për shkakun patën titu i që ma voni editun. Uh, patë verzionit që qarkullun në uh, sociale që për shamëll New York Times e patë një për të artikull të retitu ndryshëm, do të që i detaj. Pse i ka thonë ai kush ndryshoi se sa çashta, në çfarë aspekti? Shumë gjë, as po, do të thonë, nëse fillimisht raporton se Izraeli ë e, e bombardoi spitalin, pa, po. E bombardoi spitalin, më vonë e ditën titullin këtu lapsir për me dyshu a i bjerë një mërë që këtë që shumica media vjen të kontrolu me prej Izraelit, nëse mujnë me thonë. Po, sigurisht, ta shumë së teori konspirative, po ata kanë kriju elita, elita, jo veç politike, po elita që i kontroluin, si më thonë, shumë sektur të shëqnis, ose të asoj që së dëquët si fshati global. Edhe, për me mi mi çu për para ka uzat e veta natyrisht ju, ju duhen këto instrumente për me justifiku vrasjen e mira fëmijëve për shembull edhe civilëve të pa fajshëm, do të më kriju patjetër një narracion që e, e justifikon shumë një far fushatë gjakatore kështu që e, nëse nisë shpejt kësaj logjike pa pas kurfar njohurie rreth konfliktit ose historisë të përplasjes këtyn e dy uh, popujve, atëherë vjen një farë përfundimi që uh, lufta këtu bëhat në shumë segmente, jo vesh ajo frontale atje që është ndull uh, tash, tash për tash, po edhe në rafshin e propagandës, që është uh, shumë i theksumë. Ti ta me tyjtë për mediat në Kosovë, këtu e në paka shumë copy-paste i media të më dhoja për endimore, a e kam për cilë njajtën uh, rrymë, kështët njajtën, që me thonë, ka uzën e njajtë me ta, a ka ndryshu ka posla për tim nështë ta pak ma të pavarën? Uh, ju, si mas uh, një farë observimin të më kështu krejt uh, më nëjë që një pjesë të ty në kanë qenë në ndikimin e shtyne që shma në medjave më të mdoja botërure, ose nuk është që ju kanë dreferu burime, burime alternative për me për me raportu edhe me qenë objektiv në dajnë njërjes. Mm Uh, shumë prej tyre ku pa për shembull artikuj që uh, fillimisht uh, e ndihmuin një nën palë dhe e justifikojnë shkurtë uh, dhe shqip fushatën që është të ndodhë sot në rripin e gazës dhe në krejt Palestinen. Se nuk është veqë rripi gazës atu i ku përshvilluhën luftimet e ashpra, uh, faktikisht që ku pëndodhën bombardimet, po vrasjet të civilve ka pasë dhe në pjesë tjera të teritorit për shembull on West Bank, West Bank. Ë uh, bilim, para pak çast është Alzazira raportoi për një ë uh, për një prap për një vrasjen e, e, disa civilëve aty. Uh, Ëm në, në West Bank dhe në pjesë tjera nuk ka për shembull uh, Hamas, aty ato territori i kontrollon ushtria uh, e Izraelit, kështu që uh, vrasja e civilëve nuk nuk di çu është mund të justifikohet prej zyrtarëve domethënë në uh, Izraelit. Përndryshe të mediat tona, të sidomos të këtu që janë më të mëdha, nëse unë nuk nuk është që preferoj nocionin e i mediumi madhe, i madh dhe i vogël më ndaj që ka gazetar gazetar të mëdhenj dhe të vëzhgël. Nuk ja dha atributit, atributin më ose po, mediumit po. Se teknologjia, pajisjet, ambientet nuk e nuk e bëjnë gazetarinë e mirë, e bëjnë ata që e njohin mirë ë kushtimisht gazetarëve profesionin e saj. Kështu që mendoj që këtu kanë ndronë ndikimin, disa prej tyre kanë ndronë ndikimin e këtij narracioni. Do të thonë ashta kanë edhe një farë mbështetje, një farë suporti, një farë sponsorizimi. Ja, mos si çka punon mos. Hamasi e, sot është etiketuar si ë uh, terroriste. ë uh, shumë të fuqishme dhe më hënë njuhin si organizat terroriste. Po të rast e mi dëgju disa intervistat të ambasadorit e, britanik, bë, ambasadorit palas, palestines në e, Britani, kënë disa për i këtyne me dju me dha intervistat dhe refuzëj ke fillemisht mjë përgjegjë pytjes nëse është Hamasi organizat terroriste apo jo. Ja. Sepse fundi fundit edhe nëse është etil, e tilë, ka lindë prej e, si, si prodhime asaj spiralës dhunës që ka nisë prej vetë uh, shtetit uh, të Izraelit. me metodat që ata i kam përdur, përmi shpopullu ato pjesë të palestinës e mandej mi, mi popullu me, me, kolon, kolëndë, më në mi shpopullu prej banurëve vendas palestinesë, e mandej mi, mi popullu me kolëndë, kjo naturisht që ka prodhu dhunë, uh, naturisht që ka prodhu nj, një, një lëvizit që është uh, e til, qëfar e është. Më ndëj, edhe nëse harrojmë këtë fakt, për shamu, uh, pat, pat po ashtu verzionë tjera që uh, ndërlidhëshin vetë krimi në Hamasit me shtetin e Izraelit, që nuk ishme qenë e që ditëshme, për shamu, Mehdi Hasan është një personalitet, personalitet i njuhu në Britani, uh, figurë publike për ata që njuhën, gazetar. Isha është, da, i ma me që po për fulën të këtë. Jo, i halës ka ardhë, po për shamu vaj, ndërlidhë kë krimi Hamasit me interesat e Izraelit. Edhe, ju, re, ju referën këtë disa burime dhe si masilave që shtiti Izraelit vete ka prodhu Hamasin. Dhe man, ka investu, ka deklaratat zyrtarve të lartë ushtarak, shtarak, ishë general, ose njerëz të rëndësishëm të strukturave të shtetit që kanë thënë kemi financu për me kriju. Pse e, një... e vësh me justifiku kundër sulmit, no? Në? Natyrisht, do të thonë, nëse plani është me shpopullu një territor, do të më gjetë mjete për me justifiku, do të thonë, veprimin. Ë, kush ta justifikon këto? Mediat, ë, në rand të parë mandej edhe një armik, qysh më thon, që ti e shpik, që thu për shkak të këtij armiku duhet me luftu edhe me i sakrifiku qoftë dhe civilt. O okay, keni farë kritike kështu që Palestina po e përkrosë Arbin, Kosova, Izraelin, kur dy pupët janë me shumit muslimone, unë e këmë vetë rostin që ka posë shumë palestinesë që janë në luftën e fundit të në Kosovë, bilë edhe të shtetë e tjera, Algerian, bilë Algerian është në Koshore, i vro, Murad Ali e Kamrin, e këmë po e ti, do me thonë populli palestinesë është me neve, populli Kosovarë, shumica me Pse të qeverit, kër qeverit janë poplët, me Palestinën. Pse kë ndryshim te çeverit kur çeverit janë pasqyrë të popullit ose s'po ku do të mëkon? E kishim një vargë debate me disa prej kolegëve të mi gazetarë dhe njënë për ty në i thash në dërtira. Sahar i kemi pytë zyrtarë të unë, Sahar kanë marë iniciativa, ose kanë bërë po përpjekje, ose i kanë shrydzu kanalet zyrtare për me kontaktu për shambull qeverim palestineze, ose njërës të rëndësishëm të qeverisë për ta njohë Kosovën ose për ti për afrua uh, raportet. Dyshoj që një pjesë e madhe palestinezëve për shembull e dinë rastin e Kosovës. ë uh, nuk kanë njohuri për kë, për këtë vend. Edhe në çopse ni suport kushtimisht ndërkombëtar ju vjen prej palës sa me ata e mirëpresin, sepse situata aty në është shumë kritike. ë uh, për në anën tjetër Kosova, qysh më thon, nuk nuk ka marr asnjë ndër uh, asnjë hap për me ë uh, me njoft me me do të thonë me, me opinionin palestinez për rastin e vet. Edhe natyrisht ka një geopolitika, ka interesa sot për, për sot ta tilla që konsiderohen të rëndësishme, që mirujt raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Izraelin që në këtë rast janë alat. Po shoqërgjiki. <laughs> kjo kjo nuk duhet më na, çish më thon më na frigu, as nuk duhet më na uh, që shumë dhe me na, na detyru, mos me thanë ato që konsiderujem se është vërtit. E fiks të vërtit. Jo fix, po vjen tani te shpreha që është çarkullues tash rrjetet sociale, nuk do të më kon musliman për me për krah palestinë, do të më kon thjesht njëri atë. Ë, mbos tha thaj mirë, po më duket të kritikoj qeverinë që politika nëse ministria jashtë më skrin shumë punë në këtë aspekt. A, po, po flasum pa dorë zakto, se s'e kam fort dal për. Si Konsekuencë. <laughs> Po, më pëlqej për shembull reagimi i Ministrisë pun uh, të Punëve të Jashtme ë të Bosnjës dhe Hercegovinës, mundeni me gjetën Twitter reagimin e saj. Domethënë në dënë që vrasjen e civilëve pa përmend për shembull elemente uh, nocione që mund me i dhanë me vënë si në një pozitë pa lidhje ato vetë si ministër. Tekst, më dhan tekstit konotacion, a pro Palestinës ose uh, kundër Palestinës. Thjesht ne, ne jemi në rëndë të parë kundër vrasjes së civilëve, kundër vrasjes së fëmijëve. Do bilanci i kësaj përplasje është as tragjik për, për, pak ditë sa so ka filluar, sa so që edhe nëse marrni me mend. Mandej, nëse pak zhytësh ma thell në kërkim të shumë dëshmive, të e vren që ë uh, dëshmi që vin prej anë, qoftë në formën e imazheve, fotografive, videove, janë tronditse. Një njeri normal nuk mund mos me me të qenë kaq indiferent ndaj asaj që po ndodh aty. <coughs> Kjo nuk nuk kupton që po ndodh për herë të parë, edhe është i vetmi vend që duhet më na shqetësuar, natyrisht për shembull ka edhe vende të tjera për rreth që po vujnë prej këtyre lloj politikave që për atë gjend kanë një interes që na edhe ndoshta nuk e kuptojnë për momentin. I merr lufta është kogjamoti, kështu prind jam i kod dikon 58 vjetë, Edhe un, i theke që jëmë konin i vogël, 3-4 vjetë, kur edhe atëherë ka posë luftë. Dhe thonë është ma shumë se një shekullë. është prej vitit 1800 kusur, 1917 në Britania që ndërhynë, 1948 në kërë shpollët shtetë Izraelin nëse në Gaboj, pasa 1967 në tutje. A është e planifikume kjo, se dhe thonë nuk, nuk kore hati 2-3 vjetë, me njëherë ndodhë një agresion kështë dhe shtrihet pak ma gjanë Izraeli me teritarë lidhet me me shumë uh, një kontekst pak më të gjatë historik. Për shembull, krimi, uh, krimi i Palestinës ka ardhur në uh, shtetit të Izraelit ka ardhur në tek pas uh, shambjes kushtimisht të perandorisë osmane, e cila me sa kompani një rrugë ka, ka qenë kundë krimit po, Abdul Hamid, nëse nuk e di. Po, shtetit, Hamidin, po, po sultani i fundit, domethënë ka qenë kundë. Mandej uh, uh, pas Holokaustit, domethënë Arabët, Palestinezët, i kanë mirë pritur hebrejt, do të që kanë ardhur prej gjitha vendeve dhe ë uh, fillimisht ë uh, uh, ju kanë kriju komoditet rehati ë uh, si që din do se nuk janë vetëm vetëm musliman, palestinazët për shemb për para krijimit të Izraelit kanë qenë një përqindje shumë e madhe edhe krishter, edhe të krishter, do bile komuniteti më i vjetër i krishterë vjen prej atij rajoni. Se Palestina ka ë um, siç e dim histori që është me thanë shumë dhjetër, dhe dhe vjetër edhe fet Abrahamike për thuj se kanë linda të, të. pra ndaj konsiderohet qytet i shend prej muslimanve për shambull është me zgjithu loksa konsiderohet vendi i tret i shend pas menkes edhe medines bile në historinë islam e dhjetë qarë që... Gjamija dytë. Ka qenë kibla par e parë, fillëmisht e profetit. Oh. Kështu që kanë një far lidhje emocionale të vjetër. Mandej ndodhet ndodhen vende të tjera të kultit, varri i Krishtit vendi Kodrina ku është kryzu e shumë shenja të tjera, domethënë që i ndërlidh njerëzit me me besimtarët këtyre feve abrahamike me me këtë vend. mandej po kjo kjo që është të ndodh sot është si mas ë uh, asaj që rrofein domon njerëzit që janë pak më ekspertë të kësaj fushë është faktikisht është ndodh intifada e tretë përpjekje e tretë e palestinasëve për ta çliruar vendin e vet. Një pjesë e madhe e opinionit atje, ndoshta jo më madhe, por se nuk nuk ka ndoshta sidomos për këto momente nuk ka matje të saktë apo të gjithë besoj që shumica prej tyre në dërmuese janë të pajtimit për mi ndal luftimet në rand parë edhe mi mi mundësi mundsi të marrni dialogu pa bile nuk janë vetëm uh, palestinezë në shtatë këto ide po uh, ka edhe hebrej sot pat për raportime që ka pas uh, edhe ka gjat gjithë këtyn ditëve ka protesta edhe prej grupeve të ndryshme uh, hebreje që nuk pajtuhen me politikat e shtetit zyrtar të Izraelit. ë dhe që kërkojnë ndalje të luftimeve dhe me kriju mundësi një farë paqe të qoftë edhe të përkohshme për momentin derisa të gjendet një, një, një ruz, ruz, ma, në një rrugë zgjidhje më A mund të më, më, më bësh kjo situatë që më rëzu në të prej për shtetit, me kërku një lider tjetër? Uh, vështirë është në këto situatë, në të njohë i ka kalu disa sfida bilen ku në fundit sepse ajo ja është politikan i vjetër, edhe vjen prej një ë uh, do është ushtarak me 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 profesion, mandej tash një kohë gjatë si politikan. Mirë po ka kalu një sfit shumë të madhe që ka mujtë mja reziku pushtetin. Ka qenë një përbalje me, um, me gjukatën, do të Izraelit për korrupsion nëse veç veç afera për korrupsion që janë edhe një një mundësi që ju ka kriju aty për ta shfrytzuar buxhetin pa i vënë llogari ndonjë institucion tjetër edhe do të thonë edhe ky veprim i tanishëm shihet si rrjedhui e çasoj sfide që ka kaluar me me gjykatat. Kështu që pas kam rri korrupsioni në Izrael piktu me gjithë se ka shumë pak natësi, e, dhe, se mas, e, në atësi dhe si mas dhe me hanë medjave, e, ka grupe dhe me hanë hebreje që e konsiderohen që nuk nuk e ka leg, legitimitetin e duhun për ta përfacu Izraelin në këto momente edhe nuk e justifikohen dhe me hanë politikën e tina si dhe me hanë në rripin e gazës. Aje që, ndu, që është duke ndullat, jë është Kush e tin dimuish tash të popullit palestinas? A janë të ndihmuar ato vende muslimane që janë afër Egjiptit, Libanit, um, Arabia kush do kohë? Deri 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 von uh, kanalet për ndihmë kanë qenë të bllokuara. Ë, uh, kanë qenë pa pa furnizime furnizim pa furnizime me energji elektrike edhe me rezerva të limituara të naftës dhe karburantëve. Izraili që ka ndalë. Po, Ëm uh, natyrisht ka pas thirrje dhe ka pas përpjekje për shembull edhe për ai vende të tjera dhe për Turqisë ka pas ëm uh, edhe ka çmëm përpjekje për ë për, uh, kriju këto lloj korridorash për ta furnizuar domthon popullsinë atje. Po ë uh, nuk uh, nuk kanë funksionu ashtu si planet siç siç janë mendu. A kanë fuqi me bodhë diçka? A të utëm për nëjkojnë, a që ka, mund me hu për shambull e gjipti? Uh, e vendet e tjera, dhe mund, për, për momentin të tërqi, edhe konsiderohen si, uh, shul, si vendet që kanë uh, elita politike të korruptuara, edhe që për shambull kanë pas edhe i kanë shërby interesit të Izraelit. E, e që është sot, u thëtë si, Egjiptit ka ardh pas rrëzimit nga pushteti i vëllazërisë muslimane të udhëhequr prej Mursit. Bile është një farë historie që nështë nuk e kanë eksploru shumë njerës, por në më baj mend që disa milion për shavull janë da prej Arabisë Saudite për të ndihmu Egyptin, e gjipti në kohës e mërësit dhe disa milion shumë fish më shumë për të rëzuar ata nga, nga pushteti. Më në ka një farë lidhje të këtyre liderve arab të cilët provojnë me mbajt edhe zemrimin e popullit vet kundrejt ngjarjeve në Palestinë, edhe në një farë mënyre të rrethore e Izraelin ose heshtin për ato ë uh, provojnë të ta masakrën që në cilë që ndodh. Kështë e protesta për shamon në Jordani, në Liban, në Egypt, në plët vendet tjera, si A ka gazetar në Palestinë për momentin? Ka, po ka pasur po ashtu dhe atyre që për fatë keq e kanë humbur jetën prej dhe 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 prej ku kanë raportu edhe është një numër joj vogël E po është të intervjisin e fundit Pierce Morgan që kishë po me Basim Jusuf po. e pat Basim emrin, mërën po, po. A i, shkon gazetor, a i nuk ishë kanë gazetar a i shkanë ndër komedian ma të famshën në lindjën e mesme po. edhe më përqenjë njëra shumë qyshme sarkozëm e spjegoj ke luftën aden i the ke për shembull Izraeli që po sulmon Palestinën, edhe që të ke mirë Palestinën, tha ja tha një i thallon kum doshta me vrotha gruntem tha, me sulmu po tha ajo mbroj ke shumë fort asa ma çet ke fëmin për para. A do njëtë Palestina që më po, po, ke që spodon Izraeli me avrofmit, po pëm, kta po me fëmia, do të thë po bombardojnë spitalet në me sarkazëm provoj që më përmbysë. Qat... Do të thëj që ka rrit shumë më shumë se plot media të tjera që kanë shumë më bë. Me sarkazëm provoj që më përmbysë atë narracionin zyrtar të Izraelit që po thonë për shembull ne po vrasim civil mirë po nuk është targeti joni civili është pjesëtar Hamasit. Edhe mbrapa vrap ata po po fshihen mbrapa si më thon qytetarëve thjesht civil. Ëh e ky thoshte po edhe nuk u provu dhe me me thon grua se largo prej atit territori e komprovu me vro kushtimisht se përdor ke a, humor të zi. Po. Ja, po nuk kam nuk ja kam dal se ajo i vendos kë fëmijë në mes. Buroj. A zgjidhim er të ta shpëdish të dhëron me thon mu dorzu vllo Palestina. Mu shpërbë. Hotri që aty në fëmijëve. Në rëndë porta nuk jemi kompetent me full nëmbrë të palestinesve. Si me thonë, o po. konë zhjithë më dërzu Kosovën, ashtu shtë me në përnë po, Sërbi. Mirë, po. po Sërbia së konë që ka që forë sa so Izraeli që ashtu bëhat që atë aspekt, aden. në qatë aspekt, atë në. ashtu për bëj këtë pyjtë që ka këj, që aty në po më video që jem të i po gjithë në internet, atë Po më në raport me u që kënë, o Sërbia konë i farisë Izraeli, se Uqikën, ai shtren, <laughs> <nuk> u që i ka posë do la voqë atë shtrem, të adë në gu kënë. Po mire kisha. Ja, arsye pse bona pyetjen se, bon se më herët më ma tregova një video ah. Tati në mënyrë që ne ka tërë nitën shkruaj të amnin çaj poeti a shkrimtar çka ke? Gasan Kanafon. Po që tha sa e vëzit nitën pyetën mm. i gazetarëve veti tha për mua thon kjo është e barabartë nitë sikur më mamor jetën atë. Do të thon se me do të rzu pe vani vet as ata. Nuk e pyet se s'po di. Do më lidh çto që, që Abdul Hamidit ja kanë prezantuar flamurin e Izraelit, domthonë me Ylne Davudit, edhe ato dy shiritat e kaltra që janë, Edhe Abdul Hamid e shpjegon që kjo është tendencë e Izraelit që pe lumit e ufrat dherit e lumit nel me konë, të, të uka shajt me konë pr pr pronor e Izraelit. Ja u dive. Edhe që ajo është kauza e, e, e Izraelit një farfurë. Ja u dive. Ja u dive. <laughs> <laughs> Hezbuti kështë. Jësë shumë të fa. Po gëtëzëm në folë shumë të fa kështë adem s'ka <laughs> Izrael, jenë jehoda, adem oh. s'ka egzistu Izraeli kërë. Um, son nejse. Sa është e vërtetë që çka do më mor komplet token e shajt që konsiderohet për tri feve. Ah. Uh, Abraham Inke. Këtu det na sta bile kam qenë i influencu për ëh uh, zhvillime vatje lajmeve ndryshme për perspektiva të ndryshme ndër të tjera po as edhe në intervistë më hershme të Naum Chomskyt e cili në formë nuk i jep të drejtë uh, shtetit shtetit izraelit të justifikuat në bas asoj, se më dhënë, sintak biblike që thot se neve në takon kjo pjesë të teritorit, në më kemi histori 2000 veçare, që logjike ka kjo, dhe, nuk mund është me funksionu me këtë logike, logike me thonë uh, Biblia se kjo të ka qenë e premtuar për neve dhe tash ju du të më largu për e këtu edhe nëse së largu ju vrasim, më këtë kjo nuk, nuk është uh, si mas qëmskit, kjo nuk ka kurfar logjike, nuk mundesh më justifikon një bot sikur kjo me këtë lloj logjike. Edhe sikur sot më shkon në territore dikon të Krasis ose a uh, Bosnia ose Serbia, po gjithë jo edhe Serbia, më thon për shembull, shavol... s'po gjithë një mail me përmend Serbin. Jo, me Serbin. <laughs> <laughs> jo, <laughs> më e kam atë problem. Valla pas një shkollë. Ka zë sa rrëm fan Facebook <laughs> Jo, po, një, mirë oh. që më e mura si referent. Dhe, në, si, si më shku sot në atë partë të, të undi, kemi pasë për shamu prej rajunit njëshit, bilje dhe mbje emrin e kam me uh, konotacion të më të panemik, të panica, më shku hafër njëshit e me thon, më thonë, më thonë atë në nëse ka hafër banur, më thonë largonu se tash kjo pjesë e jemi, sepse kam histori një mi vjeqare. Unë, të partë e mi kanë që në pjesë e kësoj. Nuk funksionon në kët, këtë, këtë me këtë logikë. Dhe man, edhe e dyta nëse nëse pretendon se ju duke ndërtuani një shtet demokratik ku gjitha uh, grupeve etnike, gjitha, uh, siç me thon entiteteve çfarë do të çufshin atu, më krijoi kusht për jetë. Lufta nuk është një mjet i duhur ti përkundër as të po edhe çka është frika e e hebreve në formë dyre të mirëfillt se e kundërshton këtë ka rabin, ka organizata të ndryshme, aktivist që thonë, kjo është nuk është metoda e duhun, sepse aktivisht po e forcanë qatë spiralin e dhunës. Edhe nuk mundesh është njerëzit, kur, kur thotë kjo, Josefi, thot, është fështirë me vra njerëz, është fështirë me vra njerëz, nuk mundesh është të kom edhe vetë me gruën, të mamë. Uh, Jehud, do me thonë, janë konë vetë viktimat nazizmit, qysh më, më për një periudhë çka të shkurt viktima u bua agresor me kalorë nazizëm. Interesant kjo. Edhe ai shnol Izraelit, mos e nolit Izraeli ai nolit Palestinë. Për zonë që s'po do në më, më luftu, ka mërë të rritër s'ka, aja falë Palestina. Sporin du të me pas kujdes në kuptimin, mos me mbil u rejtje për prej cilët kampë që vjenë. Nëse ka... Së është është të linë, për anës <laughs> Jam lind çash ta se. Jo, është kuptim, në kuptim, do të më pas kujdes natyrisht. Ju lutem, do lutem, jo, jo, jo. Se mundem me u etiketu si. Po tash na sonim se i vëm shi kan Jo, jo, nuk është aty problemi, është problemi shtar, që festa e flendi. <laughs> Vazhdoj. Nuk është problemi aty, problemi është që ë, do është e rëndësishme të më thonë që ka plot intelektual izraelit edhe ka plot grupe izraelite që nuk pajtohen me këto veprime. Do të ë tash do të ato përplasjet ideologjike fetare që kemi edhe një pak më të thellë, më thellë dhe më të komplikuar. edhe doj në shtanë një shpjegim tjetër dhe prej njërzbe që i njohën më mirë. Uh, Fjala vjen nga uh, vetëm në kapitullin e po, në kapitullit e partë të, të Koranit i kemi disa her referencat në që thonë kuranore që thonë për që mëllat ajnë populli zedhër. Populli zedhër. Një ndër popuj që kanë pasur mas shumë ti profet. profet. Po kjo nuk e bënë është ta që me konëtoj ja. mas superior se ja, popuj jo, tjere. Absolutisht, jo. Po, uh, dhe mas në, në këtu rathana, se kur e përjashtun për, për që mëllë se dhe qëmë s'ki është e Kur ata e përjashtun vetë këtë farloj premise, ti skipse diskuton. Do të them pas ka njerëz shnush në Izrael me logjik të kohë. Po sigurisht që ka. Sigurisht që ka. Po te të... e shtat që po dolin Kosovë me përkro Izraelin. a thuk ka po morën këtë farë. Këri çka ka në këri të van, çka ka në këri të kës. Ky ky Se <laughs> po përmend në fakt. Ska lidhje me. Valla bofsha ku në zonë. Të, <laughs> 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 të shtu. <laughs> Që <laughs> që e po të ka të zinë dhe atje. Në më dhe lidi e heqë, më së e për e vele montajë. <laughs> Pse Ridvani, jam on vete që është jahodi. Kjo më duke të aukon organizatura, vishë më proteste këm po. Dhe jamon vetë on vete jo, jahodi po. që të të edhe në Facebook për shaden, që ishë ndalë dhe më thonë, kishë me që sëjë Po, farë Po që di në të masë parës më në shmukon, jahodi pa, pa koni lindën, oh. pa koni ty një vaden, pa di në vëden. Ta shpedi këta kaponisë Allah. Musimani e ishte Gjamisja di të renin O oh kun hamam dhe me boveni Ja, jo, u dikë, s'po hova kërka e që ti shkonë së odi <laughs> Jo, për një me shumë interesant Se përsham, nësi për i përmeni me Në thoni që dë një prejne Blerim Latife, ja bon vetit të të est Kështu shkon në Izrael Munduat muin kuadru të ta Ta i muri mi bëtë u farë Çu këta. Tam duket e kanë atë fat fat u nuk kanë rëkfellë, kështu na, i, ju him po të thonë shpreje se për kurrë për kurrë gjë. Kuçi më merrin. Gjë blerimi në me Allah të kuçi më merr. No. Ki respekt për ta shall. <laughs> për kurrë për blerim latifin. Ja. Ligoj. Jo <isher> ja. Kam respekt për Njerëzit sikur ata. Nëse në një mes ka vlerë me fol, por ajo po thash pak me thy çose me Susënime... janë shumë njerësi të të fol për qytetin, po po shallon se kuptoj çysh është e mundur në Kosovë me përkroj Izraelin. Mm ku çit kam bodëm on propaganda dikush nuk nuk ka nejt ka ka rjet fund devon është ashtu që çarkullojnë që na nuk e dim që një farë mënyrë i favorizon këto grupe ja ke apo zë është izraelit jo nuk është e çka ka psil diçka me këtë familjen e, e posën Rockefeller po po Rockefeller është po ashtu një uh, rjet si më thon i financiar i mund një grup që interesa, e ka për ordin për Izraelit po janë familje hebreje kushtimisht të fuqish me hebrej. Në më të kështë për mësë me më keshë kuptu tjerë, të me honë një audi për hebrej, adin me kultur, për më shumë. I, për një me për dhe. Që fëtë? Që shka? Që fëtë? Qëtë në tiktok gjithë që shumë Facebook i nërë. A, dhe më duke të emisionit u dizhë. Ja, së dje kejshë vëllohet. E me alëm gjystë. Ka hëndë si që që underprej për shka të rrimet. pip-pip. Fiks. I merë ke qëllimi është sa sot më ngjas diskutova unë për shembull me dashur më mësu për konfliktin Palestinë Izrael nuk kam ku drejtona. Përzom që s'di anglisht. Ship veç di ku më drejto. Çi uh, kusim... po di kam ja moj s'po di. Ë në sa do më Unë e di që janë për shembull është ky teologu Ash Mustaf Bayrami. Po. Ash Mustaf që shpënjëse e një fort mirë. Mo zemjet i mua Edhe është një farenklit pelori Shqipnis, tjera ko. Jo, ka shumë, ka shumë shum. po në botë ka shumë. Po në vesh shqip di, çfarë apo do të them. Po jo, dhe so, në në për shumë Arsia, nglisht. unë se kisha ditë për shembull pse Palestina se një Kosovë. Logjikë se Palestina mendon se Kosova është sikur Izraeli, një shtet që një popull që s'ka pasur që shtet kur, po do më bë shtet out of nowhere, pikur pikur gjofë të hedhë, domethënë. E allë për çfarë arsye nuk nuk kanë as neve. Se mendon se janë ana mini mini Izrael. Po. Ah, penuçi kjo ajo. Po, po, ka shumë gjosa që ata ngatrojnë, edhe nuk e din a shqiptare vendin ku ndodhet harta ku ndodhet e Kosovës. Oh, oh. Me lëm po, politikën on, po, na, çka mund na me bëft, tash pikim këtë mjet të Facebook, un, tiktok TikTokun, rrjetet sociale. Lej, mund na me kontaktu na shtalla me njerëz tjerë që më mor çapo di, më dhon informacione më shumë. Ë, kjo kish kish më se në të na për çapo ka pas iniciativa të tilla që kanë thonë, ha um, me bën fjalë diplomacie virtuale. Okej. Okay. Nuk kanë një ndër mjetë më me kështu. E ndër tjera dhe diplomaci kulturore dhe s'ka funksionuar asë njëna për i tyne. Do është në raport me Palestinën, më po, po me plot vendet tjera. Uh, kjo e elita tonë politike, këtu hezitojnë për do arsuje me u ofru me vendet e, islamike. Zdojnë një prish raportet po, me këto shtetet tjera mike. Po, uh, mirë po, për shambull, këta të regojnë, regojn edhe një kompleks tjetër. Dhe më në qka dhe që të vepran aj i forti, nuk nuk kupton kjo që duhet me bëa dhe ti. Edhe a, nëse i, i cilësën raportet si mitësore, a, miku duhet mi të regu kër i ka gabim. Fiks. në zërë shpije jeti. Po, ti. për ndryshë për burime, për shumë, nëse dhe, dhe me për një me me kuptu opinionin ose qëndrimin e palestinezve, më dëshmë ju referu Al-Zaziras, si një farë burimi informacioni ma i besushtë. Për shak sakë se këto tjera, ta? Që s'mon onë më një farë formë. Po, Sa është, është internacionale si media, nuk është. Për, me, për me kuptuar qëndrimin fjala vjen, që më morni një analogjit ngjashme, me kuptuar qëndrimin e, e qeverisë serbe ose të Vučićit. Ti mundësh më referu portalit Pink, mediumit Pink, TV Pinkut, se konsiderohet medium i afërm me Vučićin. Me konsideru, nëse do me me xhurmu pak më tej, çysh çysh po reflekton i pozicion i Vučićit në veprimin e Vučićit ose i qeverisë serbe? në opinionin sarp ti u referohesh me djave që së të cilësuhën si opozitore. Da në në asit, në njëshit, e tjera. Këptan, është një soj. Nëse do në me kuptu që ndërimi Izraelit ki, me djatë Izraelit, pa. ose këtu me e tjera që e përkrahen një farmë së të më përsto si e nejnë këtu, BBC, po me kuptu uh, verzionin palestinës, referojë burimeve të alzaziras, ose të me turke. Të... Këtu të ke fundit, asë me nevoj fërt pomjet tregojnë regojnë vetë, adën. Nuk pa të halo kërsh, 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 kërfar pomi që shkoj viralit, që atë shumë, që a i kam bëgë këta me paraglajda në Izrael, kërfar oh, oh. domis shumë bëgë. Unë nuk pa ku që dita se se kuptoj që a shka jenë të nata njerëz me parashuta, të ratë e poshtë. A në që që në shku të një farë neja, që e keja. Uh, keni koncert në ditën kur... <laughs> në ashtë ta si kanë leon me i, i kanë thonaj. E... Në koncert, ata kanë, e kanë shvizu një ditë uh, festive, në mëndë fetare, mm -hmm. të Izraelit që e në kodrë të saj, ka shenë një prej. A këshën pas bo dhuna jo? Në me, në vidot që kanë qarkullu përveç arrastimit, kidnapimit një piesë në të qytetarë, qytetarëve Izraelit, disa për e tyre ma vonë dullën me emra, me mbi emra, disa patën në mëndë background kështu funksionarë, zërtarë u shtarake më të thashë, të po vrasit, amon, shu, uh, vrasit ama më kështu ë çu u uh, shfaqen do vit do të për shkak të luftimeve nuk janë kanë këtë nuk nuk, u pan uh, nuk e dim kushtimisht uh, ato pamje nuk janë të mjaftueshme me nxjerrni konkluzion që për shembull në atë rast ka pasur një farë i, nuk kanë qenë target civilt nuk mund të shmë ndirë një konkurzim. Se e përzikë shumë mundu, më një kështë e kështë në disa përgjime, që që kështë sërmi fundë, që ka nuk kanë sërmi gjihadisa, që në këtë i tash kështë janë gjihadisa i në Arabta, e palis. Ta ma ose të kështë me gjuhë Izraelin, ju kanë dështu, raketat kanë ra në, në spital të Palestines, par hamë në dyqysh, edhe sh, sh, me shpik që të lajmë, dyqysh dhe të Vidoja që e përdarën Pido që e përdorën, dhe më në zërëtarë Izraelit, fillëmisht me me, uh, me të opinionit publik, në dërgëmëtarë që kjo ka ndullë prej Hamasit, dhe më në u identifiku shpejt prej disa njerëzve, shtu personalitetet në ndryshme, u demantu sepse kishte një datë matë vjetër. Apo kuptën, dhe më në vidë, ka qenë një... E ma... E ma, ma... Mamot shmesh, po, e, ma... mamot shmesh. mamot shmesh. Ejo, po, ejo. E, Pimer, e, e. I merë që shmujna me mësu ma shumë për ti, a kina farë kanale zërtarë, a... <laughs> <laughs> Por një me përve, zonë e di, po për bëj për ti në keshë, a për po kuptan? A qëtë status në Facebook, a në Twitter, a në e farë opinion, në e portal, a... Të Facebook-u në dështë bile, kam shëtëzu profilin të personal për më shumë kështu publikime, dhe, dhe diso video prej, jenë kam përmbajtje kështu të tron. Ëh, uh, nuk e di nëse kam të pru. Jo, kërkoj ndjes këta ty në se në shtaz një. Jo, më sikish, po, çka është e vërtetë. Ëh, uh, gjithë vlugun e propagandës ku gjithçka po vjen veç prej një versioni është ëh, uh, veç don veç me një, një gjurëm është patjetër është obligimi juaj i intelektual edhe moral <coughs> me provu me bëndi shka pak ma pa tepër ti kisha hidhë ka bashkë si islam me pak e lasë. <laughs> Ardhet apo përmbyll. Ti reagimi i institucionin fetore, se dje më duket se çu ditë kanë lagu. Kosovën Shqipëri Maqedoni. I but kanë njerëz që kanë drejtun demokraci mu frigu, edhe kanë drejt mos më marr pozicion, kanë drejt mos më shfaq çndrimin e tyre hapun. E drejta frigës nihet në demokraci, kështu që uh, bashkësia islami e bëni shumë mirë edhe nuk e vetë një uh, ke i, para, i para priti një, një status po ashtu i presidentës uh, të Kosovës Vjus Osmani që amë befasoj për të mirë Uh, nuk është e nevojshme me, ma, me marë si zyrtar politik ose si uh, zyrtar i një institucioni me marë pozicion hapën. Në tjetër gja është pozicion një në këtë rast, ku na nuk e kemi qëshma në përgjëtsin institucionale, Eh, po e kemi rolin ton, komentimin e zhvillime është, ata kanë tjetër pozicion, ata kanë obligim po ashtu mir, mirujt raportet me, me, ato që konsiderohen si shtete eh, që na përkrahen uh, Ama eh, me dënu dhunën, me dënu krimin, me dënu gjenocidin, nuk i ndalën kërkush, do të dhëtë me qenë madzëshëm. Edhe, një tjetër, tjetër gjo, dhe më nuk është vetë çështja e Palestinës. Po çike çike faqe vëdori fjala dënoi për shembull po shmi Çinën të Nova dënon sulmin. Vetë si fjalë është. S'ka çështë dënon për ndryshe. E dënon me fjalë, domon nuk pajtohet me ato. Po më i kanë mos postu hiç, domon po një ti një ti sanko. Kan fuçi me bomba shoku, do të më mirë kuptu. Te filluve ti mbaroje. Na veçë në podcast Po të bësh para njëjtat pyetje po thuaj ja kam bë. Do isha më ditë më shumë rreth çti konflikti, keq ka dinë akon veç përmes mes televizori që nga ka dhonë dhe rjetëve sociale. Shqo që të falen drejë dhe që ata dvejta ku mujnë dhe tjertë më mësu. Fanë dhe të mërë. Fanë dhe të për juhë. Respekt, ardet, s'kellon rëndë me bëpytje e gjëllon. <laughs> ja, ke për të kisti, jam a jodë. Jo, Ja, Në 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 në